Çdo analiz nuk është thjesht bardhë zgjidhje, do të thonë që studiosit që kanë analizuar raste aplikimi të amnistive fiskale në vende të tjera, për shembull një nga gjërat pozitive i shikojnë mbledhjen e një shumë të ardhur me një kosto të ulët dhe zgjerimin e bazës së mbledhjes taksave. Por pika më kritike, e cila vënë në vështirësi çdo ministër financave për ta promovuar amnistinë fiskale, është ajo që ne e quajmë elementi moral. Pra, gjatë gjithë kohës e i përkushtuar që ta t'im pagu se vëndet tuaj të paguen taksa. Dhe në moment caktuar, të gjitha ta që si kanë paguar, bëhet një amnisti. Nga ana tjetër, burimet që financiare që me nga amnisti fiskale nuk janë një shumë e madhe që ndryshojnë situatën. Qeveria argumenton që dy iniciativat mund të sjellin para në ekonomi, sidomos në një kohë krize. Jo, Shqipëria mund të eci më mirë në sfidat e saj, në qoftë se nuk do ketë asnjë vonesë dhe pengesë për projektet dhe financimet që vijnë nga Bashkimi Evropian. Ne presim që të vijë presidentja e Komisionit Evropian, pra kryeministja e Evropës, e cila vjen me një paketë 1 miliard euro. Por në qoftë se ajo do të theksoj faktin që nëse Shqipëria miraton amnistinë, do ta mbaj këtë ndihmë për disa kohë pending derisa të sqarohen apo derisa të anullosh një ligj të miratuar. Ka pas raste që Bashkimi Evropian është imponuar deri në anullimin e ligjeve, të cilat kanë bindesh me parimet e tij dhe politikat përkatëse.